diktatorial që kishte Asad, pra ti si e shikon të ardhmen e saj? Po së pari njëherë mendoj gjë më për të thënë se çfarë ndodhi më keq se ç'është tani nuk do jetë. Sepse kemi të bëjmë me dhënie fund të një regjimi brutal të egër, i cili ka shkaktuar miliona refugjat, qindra mijëra të vrarë dhe mizoria me të cilën është karakterizuar sidomos atë fazën e fundit është pa precedent. Por rreziqet aty keni drejt, në fakt ne e di mirë vetë edhe si shqiptar në Shqipëri se rënja e regjimi nuk garanton ndërtimin e demokracisë. Domethënë ne dim që kemi realizuar edhe ne busin e Enver Hoxhës, por ajo që pasoi më pas ishte gjysmë kaotik, u deshën me ardh trupat e Pelikanit, një ndërhyrje ndërkombëtare humanitare letuar për Italisë për të na ushqyer, mandej pastaj kaluan ca vite prapë ndodhi kaosi në Theshtatës, prapë u deshën trupat e huaja, pra fakti që rezohet një regjim nuk garanton që do të ketë një tranzicion të butë, ku kjo s'ndodh në Evropë, imagjino tani në atë zonë të trazuar dhe të copëzuar e fragmentuar fraksione nga më të ndryshmet që mbizotrojnë në Siri. Kështu që frika kryesore është rëshqitja, mungesa e një pushteti qendror kontrollues, mund të çojë në një rëshqitje të një lufte mes fraksioneve ndryshme, të cilat kanë interesa ose udhëzim ndryshëm, dhe kemi parë të gjë në Libi, kemi parë në Irak, kemi parë deri diku veprimet kaotike në Egjipt. Pra kjo është situatë frika kryesore, por kemi parë pas rënies së Saddamit edhe Gaddafit, Saddam Husseinit dhe Gaddafit, neve kemi parë përplasje mes fraksioneve ndryshme që ka qenë të përgjakura, kështu që rreziku kryesor ky është sepse në fundit Siria është kyç për disa vende dhe në fundit vetë edhe fraktorët që kanë rëzuar Asadin kanë qenë të larmishëm, nga një anë kanë qenë grupet suni të drejtuara nga Turqia, mandej kanë qenë grupet kurde të ndihmuara të mbështetura nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe është edhe informacion luftarak. E interpretojnë si kur e lëshoi Rusia Sirin, pati diçka, domethënë çfarë interesi kishte? Edhe informacioni, se shumë rëndësishme përmend edhe informacioni që është më rrezikuar, që është Hayat Tahrir al-Sham, një grup islamik që e ka rënje tek Al-Qaeda dhe që ka lozur një rol kyç në rrëzimin e Asadit. Pra, si shikojmë, kemi aktorë të ndryshëm, faktorë të ndryshëm që ndikojnë dhe që është e vështirë që t'i bësh ta bashkë. Për shkaqet e rënies, më shumë se sa është si thua e braktisje, është manifestimi i dobësisë së Rusisë, fakti që e ka të paaftë që të mbaj luftë në dy fronte, një front që ka vështirësi të mëdha që ka në Ukrainë, imagjinoni në dy fronte. Është një humbje madhe për Rusinë, sepse Siria ishte një bazë e rëndësishme partnere. Frika kryesore është edhe humbja e bazës detare të Tartusit, ku Rusia mban një pjesë të flotës së saj detare dhe me humbjen e saj ka të vështirë që të ketë një bazë tjetër në Mesdhe, një vend partner në Mesdhe, dhe ngelet që edhe porti i vetëm i ngrohtë, ngelet pastaj Sevastopoli, që po ashtu është i pasigurt, për më tepër që ka dhe bllokimin potencial të kalimit të ngushticës së Bosforit prej Turqisë.